Dashuria që nuk shuhet kurrë, Selvia qan Shpat Kasapin me një mesazh prekës. Edhe pse koha kalon, dhimbja mbetet. Bashkëshortja e këngëtarit të ndjerë Shpat Kasapi, Selvia, po përjeton ende një periudhë të rëndë emocionale pas humbjes së njeriut të zemrës. Ky publikim i fundit është një dëshmi e ndjenjës së thellë që ajo vazhdon të ruajë për Shpatin, një dashuri që sfidon kohën, mungesën fizike dhe ndarjen e dhimbshme nga jeta. Dhimbja për ikjen e artistit mbetet e pranishme në përditshmërinë e saj, duke u reflektuar herë pas here në postimet e ndjera në rrjetet sociale. Së fundmi, Selvia ka publikuar një video të përbërë nga fotografi, ku shfaqet pranë bashkëshortit të saj të ndjerë, duke rikthyer kujtime të paharruara nga koha kur ishin bashkë. Postimi është shoqëruar me një mesazh të shkurtër, por jashtëzakonisht domethënës, që pasqyron mallin, mungesën dhe lidhjen e fortë emocionale mes tyre. Ky reagim ka prekur ndjekësit, të cilët kanë vërshuar me komente mbështetjeje dhe fjalë ngushëllimi, duke dëshmuar se historia e dashurisë mes Selvisë dhe Shpat Kasapit vazhdon të prekë zemrat e publikut. Një dashuri e përjetshme, që jeton përtej dhimbjes dhe mungesës.